Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Hedh shumë të mëdha parash nga helikopteri, Butrin Timeri habit ndjekësit. Butrin Timeri është një nga këngëtarët që prej vitesh po shijon një sukses të madh fal projekteve të tij muzikore, të cilët pëlqehen shumë dhe numërojnë miliona klikime. Vetëm pak më parë Butrin ka habitur të gjithë ndjekësit me videon e postuar në Insta Story, ku duket në një helikopter dhe me një çantë plot me euro, ku më pas ka bërë një veprim shumë të çuditshëm. Artisti ka hedhur një shumë të madhe eurosh nga dritarja e helikopterit. Në videon e postuar duket edhe ora 23:59, e cila është dhe ora e publikimit të këngës së tij të re, e cila titullohet Leila.